dhe domosdoshmëria. Qeveria shqiptare ka vendosur që të krijojë fondin kombëtar për aftësimin profesional, me ambicien që deri në vitin 2030 të ketë gjakë të ri për kompaninë shqiptare. Sipas kryeministit Rama Ndërmarrit, duhet të investojë 1% për burimet njerëzore. Shpenzimet e bëra në kuadër të pagesës së nxënësve që do të marrin pjesë në arsimin dual, do konsiderohen shpenzime të zbritshme nga taksa. Ndërkohë që kush nuk do të futet në këtë proces, do duhet ta derdhi këtë si kontribut plus taksës. Pra, 15% taks, po, mbi këtë 15% do tjetë një kontribut ekstra që si pas masis kompanive, si pas masis gjirës e tjere tjere, që dhe shkoj nga 0,5 dhe 1% të shpenzive të tarive tore, dhe që do derdhe në fondin kombëtar të aftësimit. Rama u ndale dhe tek investimet në shërbim të turizmit, për cilin tha se nuk mjaftojnë vetëm godinat e bukura, por duhet edhe stafi profesional. Të gjithë bashku, duhet i japim një shtys të re gjithë të procesin. Ne duke investuar, edhe tani do bëjmë dhe këtë fondin, do kemi dhe para nga ata që s'dona kuptojnë, shu i do t'ja umarim ne parat për t'i futu në këtë proces, ata që s'dona kuptojnë, do t'i fusim vetë edhe do përfitojnë direkt, nga këta tjera do t'ja umarim ne parat, edhe do t'i kthejmë në investim për kapitalin njerëzor, që në këtë periud të këtyre viteve që përmbyllin këtë dekadë, por që janë dhe vitet më sfiduese për turizmin. Sepse rastet e vendeve që ju ka ndodhur efekti i kundërt mbasi janë bërë vende trendi, nuk janë pak. Kryeministri këshilloi sipërmarrësit që të mos i trajtojnë nxënësit si shërbëtor, por të sillen me maksimumin e kujdesit duke mos abuzuar me ta.